Si e rrizë në dallë. Çuni tash në paranojë është. I futur me kar në gojë. Çuni tashës me kar në byth. Ah, shia rëft. Po gjendët rrizla. Çuni tashës me kar në byth. Çuni tashës me kar në gojë. I fusin në i kërcim këtë tipja, si s'kena rrizla me ja qifsha mot. Ha? O vllai, ça bone? Përshëndetje, si je? Do i futesh i kërcim e zemër? Pa ja që me kam, se jam i smur. Veç me dur, varit pa. A, se... Kam punu se kam marrë dhe shpinë e re, ma ka dhënë shteti më në fund. Ta dha shumë shteti. Po, kishe ba kesh për zotin gozak me ma hadhi luan për shpi të re. Po, ora, ça, ça ngjyre do, si ça luani do? Po luan ma se, qa ngjyre, ngjyrën e luanit ma që ka luani? Si e do, shtatë shkurtër apo shtatë gjatë? Po si dush ti ma? Ja, gjati se i shkurti është pak, Ardet, faleminderit. Do atë të gjatë, që. Na ven atë muzik, autor. Hajde na, hajde na i gift tash për respekt shtëpisë të re që ka marrë. Këtë mirë kjo, kërcen bukur, këtë e ka. Këtë që e ka, e ka. S'kena që me i thonë. Futja pra një kërcim. Tarirara. O Sara, Sara, edhe 100 vjeç djalit o zot. O zot të rrit me nënë e babë me të mirat e botës o zot, Sara.